Kampionja e futbollit shqiptar për femra Vllaznia e Shkodrës do të përballet të martën me kampionin e Turqisë ALG Spor Kulubu. Ballafaqimi në fjalë do të luhet në Loro Borici në orën 14, sipas rregullores së UEFA-s. Ekipi që do të kualifikohet në turin e dytë përcaktohet me vetëm një takim. Skuadra e drejtuar nga Nikolin Leka dhe Arben Përmeza ka ditë që përgatitet, ku objektiv të vetëm ka kalimin e turit. Në prag të kësaj ndeshje, skuadra u përforcua me 8 blerje të reja, kryesisht futbolliste të huaja, një pjesë të cilave pritet të jenë titulare në formacionin kuqeblu në përballjen e të martës përballë kampionës turke. Ndërkohë sa i përket kampionatit shqiptar, mesditën e së hënës, në Vllaznia Stadium u holl shorti i futbollit të femrave për edicionin 2020-2021. Nga sa bëhet e ditur, kampionati 12 i futbollit të femrave ka pësuar disa ndryshime, pasi për herë të parë në histori i bashkohen këtij kampionati edhe skuadrat e Tiranës, Partizanit, Lushnjës, ndërsa rikthehet Skënderbeu. Kampionati është i përbërë nga 12 skuadra, do të zhvillohet në dy faza dhe ku secili ekip do të luajë 22 ndeshje. Java e parë, që do të luhet këtë fundjavë, Vllaznin e dërgon mysafire në Lushnjë përballë ekipit vendas, ndërsa ndeshjet e tjera kanë këtë kalendar. AS Bilish Sport, Tirana AS Partizani, Jubandanja Teuta, Tirana Kino Studio dhe Skënderbeu Apollonia.